Ky komunitet ka ngrit e lind burra e bërnesha, patriot të dalluar, por mbi gjitha ka ngritur zemërgjësi të madhe në aspektin e humanizmit dhe unë jam shumë mirënjohës këtij komuniteti për gjithçka çka ka bërë dhe vazhdo të bëj për malsinë tonë të dashur. Vllazë dhe Ardian, unë kam zbirçuar një fije mbi historikun tuaj, ju jeni me një talent të papar dhe këto difton çmimet e minjohet e shumta që keni marrë për veprat në profesionet tuaja të arta, që kjo për e dëshmon e lëson për këtu. Vllazë, unë nuk jam as kritik, as komentues i artit, apo fotografie, por kjo që keni pregadit është për mua krejtësisht mahnitse, vërtet thonë se çdo gjë që shëndrit nuk është arë, por sigurisht janë është e bukur, e ju me këtë vepër vërtet keni shëndrit. Ju jemi shumë mirënjohës dhe kënaqur për këtë bashkëpunim në këtë nivel dhe shpresoj që ky bashkëpunim të vazhdoj për projekte tjera edhe në New York, por edhe në Malsi. Me lejoni që të falenderoj të gjithë grupin organizativ, bordin, kolegët e mi, kryetarët e shoqatave për këtë bashkëpunim pa rezervë dhe me një sinkronizim jashtëzakonshëm në çdo rast. Falenderoj së pari kolegun tim, zotrin Rek Gjolaj, ish kryetarin e shoqatës Malsia e Madhe, dhe njëkohësisht përgëzoj kryetarin e ri të shoqatës Malsia e Madhe në Michigan, i posa zgjedhur zotri Toni Gojkshaj. Shumë urime Toni për juve dhe nuk dyshoj në vazhdimsinë e bashkëpunimit tonë ndërsjellë. Po ashtu falenderoj kryetarin e shoqatës Malsia Kaliforni, shokun tim Sherif Kernis për bashkëpunim dhe të pandërprershëm si çdo herë. Në veçanti, dua të falenderoj për punën, për përkushtimin të pandërprershëm në qartësinë, ekselencën dhe nobilitetin e tij të dalluar, kryetarin e shoqatës Jehona e Malsisë, zotri Agrande Divanaj. Falenderit shumë dhe dua një dorë trokitje për këtë burr. Kam ardhur enkas nga New Yorku, por nuk kam marrë vetëm, kam marrë me do shok, me do vllazën dhe i falenderoj për respekt e përkrahje dhe shoqërinë që përmban çdo herë dhe në çdo rast. Me mua kanë ardhur zotri Islam Gjokaj, zotri Sulonikaj dhe zotri Simon Junçaj. Falenderoj shumë edhe kushrinin tim Artan Glavataj që me përkrah me bashkëshortën Barllën këtu prezent. Falenderoj të gjithë, ju falenderoj shumë komunitetin Michigan për punët dhe përkrahjen që bëjnë Malsisë së Madhe. Rof diaspora shqiptare, rof shqiptaria, qoftë i paharruar emri i heroit tonë kombëtar Ljes Kallëferiut Skënderbeu. Faleminderit. Kryetarin e shoqatës Malsia e Madhe në New York, faleminderit shumë. Faleminderit për këtë bukur. Tani kam kënaqësinë që të ftoj Sherif Kernish, kryetari i shoqatës Malsia në Kaliforni. Mirë se vjen. Në radhë të parë, me lejoni të shpreh një mirëseardhje të përzemërt për të gjithë të pranishëm në këtë takim të veçantë këtu në Michigan, dhe një përshëndetje të posaçëm për mysafirët tanë nga vendlindja. Bashkimi i shoqatave tona në diasporë, pavarësisht ku jetojmë, është më i rëndësishëm se kurrë. Të punojmë bashkë, jo si individ të ndarë, por si një trup i vetëm me një qëllim të përbashkët, të lëmë gjurmë atje ku e kemi zemrën,
në vendlindje. Një nga projekte me domethënës që kemi arritur së bashku në kohët e fundit, krahas edhe shumë tjerëve, është pikërisht ai i vendosjes se bustit të heroit tanë kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Tuzë. Ky nuk është vetëm një monument, ky është një simbol i krenarisë kombëtare, i historisë sonë të lavdishëm dhe i rrenjeve që na mbajnë të fort kudo ku jemi. Është një mesazh për brezat që vinë se kush jemi, nga vinë dhe pse duhet të jemi të bashkuar. Është një dëshmi që diaspora nuk harron, është një premtim i përjetshëm që do t'u themi fëmijëve tanë, po ne ishim larg, por ishim gjithmonë pranë. Po jetuam në Amerikë, por nuk e harruam kur malsinë tanë. Falënderit. Ndërsa takimi ynë sot merr edhe më shumë vlerë sepse ndodh në kuadër të një ngjerje kulturore të çmuar. Ekspozite që i kushtohet historisë, artit dhe trashëgimisë sonë shqiptare. Këto ditë, nëpërmjet fotografive, pikturave, objekteve të rralla dhe kujtimeve të ndara, jemi lidhur më e fortë me rrenjët tona. E kjo është një mrekulli e mërgatës shqiptare, që edhe larg ditë e kujtoj, të ruaj dhe të nderoj. Ju faleminderit nga zemra për mikpritjen, për përkushtimin dhe për dashurinë që tregoni çdo ditë për vendlindjen, për frymën e bashkëpunimit që sot e më shumë po merr formë. Zoti e bekoft malsin, Zoti e bekoft diasporën shqiptare. Tashmë është kënaqësi e veçantë të ftoj kryetarin e sapo zgjedhur të Shoqatës Marrësie e Madhe në Michigan, Tony Goltaj. Të nderuar vllazër e motra, përfaqësues të mediave, përfaqësues shoqëror dhe politik, të nderuar artist, Vasil Sulaj dhe Ardian Pepa, zonja Vëzëtri. Kam nderin dhe privilegj që sonte para jush dal si kryetari posa zellur i Shoqatës Allëtare Malësia e Madhe në Michigan, të ju përshëndes të gjithë juve të pranishëm, një herit edhe të përgëzoj dhe falenderoj organizatorët e këtij tubimi mallshtor me rastin e ekspozitës dhe promovimin e librit artistik epos të artistit Vasil Sulaj. Të nderuar zotëri Sulaj dhe Pepaj, në emër të Shoqatës Allëtare Malësia e Madhe në Michigan, ju bëj mirëseardhje në komunitetin tonë. Prezenca juaj na nderon, na ban krenar që në mesin tonë kemi dy artistë të çmuar si kur jeni ju të dy. Unë për dy artistë tonë të çmuar që i kemi sonte këtu prezent, nuk dua me fol. Jo se nuk do kisha çka të thash, çka me thonë për ta, por unë mendoj se për ta më së miri të flasin arti, ekspozitat, veprat e tyre të shumta, apo më mirë të them për ta më së miri flasin duart e tyre të arta. Me qenë se unë jam biri Malësisë të mbi Shkodrës, atë shfrytëzoj rastin që në emrin tim personal dhe në emër të Shoqatës Malësia e Madhe, nga zemra të falenderoj këta dy artistë të mëllëj, që falë duarve të tyre të arta, sot Malësia shkëlqen me përmendoren e atit të kombit tonë Gjergj Kastriotit Skënderbeu, që u vendos në Tuzë me 28 nëntor të vitit të kaluar. Shpresojmë që me një përmendore të këtil të lullzoj edhe ulqini joni dashur. Mua nuk më mbetet tjetër për të thanë përveç edhe një herit të përcjell urimet më të ngrohta nga Shoqata Allëtare Malësia e Madhe me dhe të gjithë anëtarët e saj, duke i urua gjithë të mirat e jetës, shëndet të plot, dhe apeloj që ju të dy mos të ndaleni punës me duart tuaja të arta. Faleminderit për prezencën, rënoft kombi shqiptar i bashkuar. Anton Berisha, akademik dhe antar i Akademisë së Shkencave të Kosovës, votoi më 1998 librin Çndërimi i etnisë për eksodin dhe integrimin e shqiptarëve. Unë kam kënaqësinë të citoj disa rreshta nga referati, shkrimi studimor i akademikut Anton Berisha.
Të nderuar të pranishëm, emigracioni nga Malësia nuk është thjesht një histori largimi, por një histori thellësisht njerëzore, e dhimbjes, e mungesës, por dhe e qëndresës dhe krenarisë. Prej dekadash, shqiptarët e Malësisë janë shtyrë të braktisin vendlindjen, jo për aventurë, por për mbijetesë. Politikat e padrejta, mungesa e mundësive dhe shtypja e identitetit i kanë bërë pasgjidhje tjetër. Në këtë rrugë të mundimshme, ata përjetuan ndarje, pasiguri dhe rrezikun e asimilimit. Por mërgjimtarët nuk harruan kur vendin e tyre. Ata që u larguan për bukën e gojës, sot janë zemra që rre për Malësinë. Janë ata që ndihmojnë familjen, mbajnë gjallë gjuhën, kulturën dhe dinjitetin kombëtar. Dhe sot, në qendër të Malësisë, ngrihet krenar busti i Skënderbeut, jo si monument, por si dëshmi se ky popull nuk shuhet, nuk tretet, nuk dorëzohet. Vendosja e bustit të Skënderbeut në zemër të Malësisë shënon ringjalljen e dinjitetit kombëtar, falë sakrificës së atyre që dikur detyruan të largohen. Mërgjimtarët nuk janë thjesht të larguarit tanë, ata janë forca që japin jetë Malësisë dje, sot dhe nesër. Një përshkrim shumë i bukur i profesor Anton Berishaj, dhe pse nuk e kemi prezent, unë e di që nëse do t'i japim një duartrokitje, do japim të tjere. Artistin e minor, skulptorin e talentuar Ardian Pepa. Mirë se vjen!